Grabiti armatosur ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Prishtinë. 40 deri në 50.000 euro të vjedhura. Një grabiti armatosur ka ndodhur rreth orës 10 të mëngjesit të sotëm në Prishtinë. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Vushtria në lagjin Tophane në Prishtinë, ku janë edhe lokalet e këmbimoreve. Vjedhja ka ndodhur në lokalin X Coins, që po e sheni edhe në pamje, ndërsa policia ka ardhur dhe i kanë bllokuar dy hyrjet e kësaj rruge, e cila ka dalë në lagjin Tophane dhe gjithashtu del tek objekti i gjykatës. Sipas informacioneve të lajminet, po dyshohet se vjedhja është kryer nga dy persona të cilët kanë ardhur me një motor dhe kanë qenë të veshur me të zeza e kanë qenë me helmeta në kokë. Të dy personat kanë hyrë në lokalin X Coins, kanë qenë të pajisur me armë të gjata, me që rast edhe kanë shkaktuar shqetësim tek punonjësit aty. Dëmi shkaktuar po dyshohet se është 40 deri 50.000 euro. Sipas dëshmitarëve në vendin e ngjarjes ku kesh për me pa prej afër se çka është tu ndodh, ata tregun që punonjësi i këmbimorës është mbyllë në banjë nga grabitësit. Të gjitha këto informacione ende nuk janë zyrtarizuar nga policia e Kosovës, pra janë vetëm informacione të cilat i ka marrë lajminet. Unë pi u la bashkë me pamjet nga vendi i ngjarjes, ndërsa aty mundeni me pa edhe ekipin mjekësor që ka ardhur për me i dhënë ndihmë punonjësve të cilët janë shqetësuar nga rasti. Në vendin e ngjarjes janë pa edhe hetues të krimeve të rënda të policisë së Kosovës, ndërsa policia dhe njësitë e tjera janë munduar me marrë edhe fakte prej kamerave rreth lokaleve aty afër.